Këta e tregojnë veten. Talba shumë po fol pa lidhje. Këta e tregojnë veten. Të Po vjen premte keq. rase unë kaloj, këta Kemi kanë kërku për ta parë falje. që është lufta e vërtetë e argumenteve. Nuk ka falje më. Ka mbaruar më epoka e faljeve. Tani është Okej. epoka e veprave, se me falje më janë mbush xhepat plot. Premte rase dal, unë dal vetëm shkaku se më keni pezullu ti, Toni edhe Ludo. Unë do tregoj se çfarë do bëj Alba në rast se unë e kaloj të premten. Super, vazhdo. Dhe keni për të parë se çfarë është lufta me argumente në debat. Okej. Kur t'ju suleni ju tjerëve. Mbaroj. Nëse mendon që kam keni qef gabuar, çka? vazhdo. I hyri frika Labit. 40 e sa vjeçar burr me mpyt mu ç'a duhet të bëj Unë du unë. justifik- Se e din Labi që po ju ktheva kontra Labit, ka për dal komplet nga shtëpia. Ta jap besën që jam si vllaçkëja jote këtu. Alba, unë do ndihmoj ty me çdo gjë. Alba, du me të pam finale. Ndërkohë tani shi si e nxorë fytyrën tënde. Po ju të keni mbytur era Ti një njeri që lexon Kuranin, më zen mua be, e tani e nxorë fytyrën që ben e paske pas për sy e faqe, ben More. zot. Noti, përgatitu në profesion Noti, se po pret tsunami Noti, tsunami do teknika të rënda Noti, Për me marrë frymë në mes të ujtit, në mes të gjithë dalgës dhe energjisë që ka dalga Noti. Dhe kur do sheshohet dalga Noti, do shohim se kush ka ngel në ujë dhe kush është përplas në brek Noti. Edhe faraoni është zhdukur në lumë, në Egjipt, por e gjetën. Merr pak energji pozitive. Që zopa, Po do të sigurisht Se- të nisja dhe kënga më negative. themelet Ka bu tash. kanë për t'u përdreth. Po flas me logjikën e notit këtu. Ajde noti i pari, Toni i dyti, unë e treta. A the që do e heqësh ti i pari? Se bën be. Hiqe pra, pse nuk e heq? Sfidë vllajt madh. Bën be. Do të posh apo të hiqe? Hajde burra do. Okej, që O la, jo se ne se kjo, jo, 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 jo. La, jo. La, la, Toni i dyti. A Toni je burr? Se heq Toni, heq unë. Unë i kom tratu Ja dy sa vetë puni atje, to. atin, a kupton? Ti më ke tratu një burra të parë, tani Toni ta futi ty, e shef si Ani, është s'ka të lidhje, traktoj. s'ka lidhje. Alba, ti ki prish gjithmonë sfidën. Prishe qysh më ki prish atje, prishe. Vetë pra jemi tregu parzit, u tregu burnia dhe sinqeriteti. Alba, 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 Alba. Pse e thave ti Labinotit, le Elene të gabon? Unë me gabu, ha? Unë, ha? Plasi më orë. Keni mërzit shumë, ha? po ju se kuptoni. Jo, jo, jo ti e mërzit që po. Ju ishin gati Jo, s'ka të lidhje, pezulloni s'ka lidhje. mu nga Pse loja. mu?